Jau bobas, jau bobas. Adesi tu ovo tak tu eskalju. Ale ja, a pa dogačke map se drenic. Paša, ne onem po. Sen kamala na to želi vtešama, pa tkaj tebe. Ne se sve kina tijer konferenci pa je futbol po perčelijen tolen. Ja vul pak per tonča, što što puma? A je goti bab me nisan in mat mion šehr. On goma shlirim të arkap gjedi kanë tjetë se une vesh të aprishi spotin. Jo besë se aprish më stanin ty për këtë pun, hajte. Jo bre t'ja kryin këtë pun. Këtë ne bani me kry ka pak dhe me ku një mbusi, hajde. Tana, vëq pe bojmë një prov, tana ja nisëm edhe gjerojmë. Pu me ne qërfoj të ti, se gjolli është, është i meqëm, është gjoll, është i shkelqyshëm, shëmbullu. Ej, ti pina, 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 Shone,